Përshëndetje, po ndiqni edicionin e mesditës, unë jam Jeta Kasemi. Lindita Nikola ka dhënë dorëheqje nga detyra e kryetares së Parlamentit të Shqipërisë, funksion që e ka ushtruar prej 3 vitesh. Në seancën e fundit të Parlamentit për këtë sesion, Nikola zbuloi se largohet nga detyra për shkak të problemeve shëndetësore. Ajo kërkoi ndjes për ndonjë gabim të mundshëm gjatë drejtimit të Parlamentit dhe kërkoi të mos spekulohej politikisht për largimin e saj. Seanca e të premtes ishte e fundit për Lindita Nikollën si kryetare kuvendit të Shqipërisë. Largimin nga detyra njoftoi vetë ajo duke thënë se detyrohet të jap dorëheqjen për shkak të problemeve shëndetësore. Burime nga Partia Socialiste than për ABC News se largimi i Nikollës ishte i palajmëruar dhe e cilësuan surprizë. E mora fjalën në fund të këtij sesioni të 6 legjislaturës së 10 kuvendit për të ndarë me të gjithë ju një informacion që në respekt të institucionit besoj se duhet ta jap duke ju parë në sy. Të dashur kolegë maxhorancës parlamentare dhe të respektuar kolegë të opozitës parlamentare. Këtu sot mbyllet shërbimi im 3-vjeçar në krye të kuvendit si rezultat i një situate personale shëndetësore e cila ma bën të pamundur të kryej detyrën e lartë funksionari të dytë shtetit me angazhimin kërkues që kjo detyrë ka. Sa se përgjat 3 viteve në krye të parlamentit është përpjekur të jap më të mirën, ndërsa kërkoi ndjes për ndonjë gabim të mundshëm. Nëse momentet caktuara pak të lehta kur kjo sallë ka përjetuar situata të palavdërueshme konflikti, kam qenë e detyruar të marr anën e arsyes dhe rregullores së këtij kuvendi, këtë nuk e kam bërë si pal, po si e para mes 140 barabartëve. Në fund të fjalës së shkurtër që mbajti para kolegëve, kishte një lutje. Mos spekulohet politikisht me këtë largim timin të padëshiruar për të pashmangshëm, sepse besoj se nuk ka asgjë më njerëzore se sa pamundësia që më detyroi të ndërmarr këtë hap. Lindita Nikolla u emërua kryetare e Parlamentit të Shqipërisë në shtator të vitit 2021, ndërsa më herët kishte mbajtur detyrën e ministres së arsimit. Ndërsa ligji i ri elektoral u votua me 106 vota pro në kuvend, një prej arkitektëve të tij konfirmoi shifra që projektoi ABC News ditë më parë. Me herësinë e ri do të mund të zgjidhim si votues vetëm 40 deputet. 100 të tjerë do dalin nga listat e mbyllura të hartuara nga Edi Rama dhe Sali Berisha. Por gjiknuri u përgjigj kritikave se ndryshe nga viti 2021, nga ku dole vetëm 3 deputet si zgjedhje votuesve. Tani ky numër është shumë fishuar në zërat kritik nuk ishte asnjë deputet të Sali Berishës. Pakti PSPD për kodin zgjedhor kishte radhën e ballafaqimit të mendimeve në parlament. Majoranca ishte unifikuar pro dakordësisë për ndryshimet dhe Damian Gjiknuri pas kakofonisë që u krijua, sqaroi në shifra konkrete formulën e 1/3 së listës së mbyllur, duke pohuar plotësisht atë që ABC News bëri publike të njëjtën, 100 mandatet në dorë të kryetarëve. Në vitin 2021, me formulin që kishim dhe me kodin zgjedhor, vetëm 3 kandidat nga 140 thyen hersin. Me formulën e propozuar, janë të paktën 40 mandate në loj të hapura për kandidatet e votimit parapëlqyes, ose thënë ndryshe, mbi 29% mandate. Por Dashamir Shehi LZK se lexoi paktin PSPD vetëm në funksion të kryetarëve të partive. Kjo është një sajes e ndërtuar nga dy njerëz për të rujt pushtetin. Unë një herë, ti një herë. Fatkesish ky që e ka marrë dhe shfrytëzon avantajet e asaj kohë, nuk ka ndërmend më ta lqoj. Kështu që unë po i drejtohem kolegëve opozitarë, se këto s'na kanë gjë në borxh. Po ju që po mbroni. Mendimet në radhët opozitarëve për draftin ishin të ndryshme. Deputetja demokrate e distancuar prej PD-s Berishës, Jorida Tabaku, nuk u ndal në pikat të saktuara të ndryshimeve, por në tërsi u shpreh kritike. Sot, ne se cili prej nesh duhet ngrihet në lartësinë që na kërkojnë votuesit tan, na kërkojnë qytetarët tan, na kërkojnë në fund të ditës shqiptarët. Po ofrojmë votën e diasporës, që shpresoj të mos ngjitet në letër, por duhet që t'i ofrojmë qytetarëve edhe mundësinë për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre. Grupi që u përjashtua nga negociatat ishte me kritikat e qarta për paktin, si kundër është në Kelej Dalibejaj. Me atë pazari cili është bërë, mi di kësaj pale, dhe kësaj pale është bërë një gjë shumë e rëndë në kurrizë shqiptarve.
i është dhuruar, jo thjesht dhe vetëm, vota për kodin zgjedhor, ligjin elektoral. Shumë të e për sa kaq. I është dhuruar Edi Ramës mandati i 4 qeverisës. Me 12 mandatet falura në tryez, së paku. Vote e diasporës me gjithatë i bashkoj të gjithë zërat në parlament, pavarësisht disa pikpyetjeve që ngrihen rreth realizimit të saj në mënyrë të sukseshme. Të bëj thirrje të gjithë aktorëve politik, ose dhe jo politik, dhe organizatave ndërkombëtare, që të mbështesin KQZ-n në këtë proces sa delikat, aq edhe të rëndësishëm, për të bërë të mundur realizimin me sukses të këtij procesi. Prokuroria e Tiranës ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar në gjyq 5 persona të cilët nëpërmjet mashtrimit vodhen të paktën 15 shtetas, duke marrë kredi në emër të tyre dhe duke përvetësuar parat. Prokuroria e Tiranës ka dërguar për gjykim organizatorin e skemës 33 vjeçarin Ledion Vrapi, 3 punonjës të fondit Besa dhe një notere. Grupi u godit nga policia në muajin qershor. 33 vjeçari me banim në Gjermani i shpallur në kërkim pasi gjykata ka caktuar arrest në burg në bashkëpunim me 4 persona të tjerë. Dyshohet se ka mashtruar qytetarët. Ledion Vrapi u kërkon të atyre të dhënat e kartës së identitetit duke u thënë se do të hapte llogari bankare në emër të tyre për të dërguar paratë e tij nga Gjermania dhe duke u dhënë në këmbim 50.000 lekë të vjetë të reja. Në fakt, përveç hapjes së llogarive, të dhënat personale të qytetarëve që binin viktima të mashtrimit, 33 vjeçari përdorte edhe për të marrë kredi në emër të tyre në shuma deri në 7.000 euro pa dijenin e tyre. Në këtë veprimtarit të paliqme, është përfshirë dhe noteria Majlinda Demolari, e cila dyshohet se ka kryer noterizimin e kontratave pa që në dijenia apo të pranishëm personat e mashtruar. Në këto kontrata, si pas policisë, janë përraqitur të dhënat të rreme, lidhur me adresat e banimit dhe të dhënat të tjera. Me gjithë të noteria Majlinda Demolari ka kryer veprimet e jashtëligjshme. Ndërkohë si të dyshuar për mashtrim kryer në bashkëpunim, janë lënë në arrest shtëpie edhe Lindita Ndroqi, Linda Peçi dhe Ero Saliu, pasi sipas policisë kanë dhënë kredi nga institucioni financiar ku punonin mbi të dhëna të rreme. Për të katërt këta persona, gjykata ka caktuar arrest në shtëpi. Dosja e 21 janarit i kaluar për hetim prokurorisë së posaçme pas shpalljes së mos kompetencës për hetime, Prokuroria e Tiranës i ka deleguar SPAK dosjen voluminoze prej 20 fashikujsh. SPAK u urdhëruar nga gjykata e lartë të regjistrojë hetimet pas kallëzimit të familjarëve të viktimave të 21 janarit që bëjnë përgjegjës për vrasjet Sali Berishën, Lulzim Bashën dhe ish drejtuesin e gardës Ndrea Prendi. Kur kanë kaluar 3 vite nga hetimet e dosjes së 21 janarit, Prokuroria e Tiranës ka dorëzuar dosjen në Prokurinë e Posaçme. Të premten dosja voluminoze për 20 fashikush është dërguar në SPAK që ka regjistruar hetimet për 3 vepra penale, duke nisur nga ajo më e rënda, e vrasjes në rrethana cilësuese e kryer në bashkëpunim, deri në shpërdorim të detyrës dhe veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Hetimet në Prokurinë e Tiranës u regjistruan për vrasjen e Aleks Nikës, por edhe të Ekuran Dedës, si dhe plagosen e 6 qytetarve, që janë ende pa autor. Mësohet se në fashikujt hetimor mungon përgjigje ekspertizës së plumbit, që u gjetë në trupin e Aleks Nikës, pasi laboratori italian nuk ka kthyer ende përgjigje se nga cila armë shkrepur predha që i mori jetën Nikës. SPAK u urdhërua nga gjykata e lartë të regjistrojë hetimet pas kallëzimit të familjarëve të viktimave të 21 janarit, që bëjnë përgjegjës për vrasjen e të afrëmve të tyre, ish kryeministën e kohës Sali Berisha, ish ministën e brendshëm Lulzim Basha dhe ish drejtuesin e gardës Ndrea Prendi. Pak ditë më parë në prokurori kanë dhënë sqarime bashkëshorte edhe xhaxhaja Aleks Nikës, por edhe ish kreu i gardës së Republikës Ndrea Prendi. Gjykata e Tiranës caktoi masën e sigurisë detyrim me paraqitje për 11 persona të arrestuar në lokalin në pronësi të Ylard Lalës dhe Recep Nokës, nipi i deputetit demokrat Flamur Noka që u arrestuan për organizim të lorave të fatit. Ylard Lala rezulton të jetë edhe punonjës i gardës së Republikës. Në seancën e së premtes gjykata pranoi kërkesën e prokurorisë duke vijuar hetimet në gjendje të lirë për personat e arrestuar gjatë operacionit Poker 2. Lidhur me të njëjtin operacion, 7 persona u proceduan në gjendje të lirë për mos kallëzim krimi.
Policia ka arrestuar një 52 vjeçare e cila shfrytëzonte për prostitucion disa vajza në lokalin e saj në Tiranë. Nga hetimet ka rezultuar se 52 vjeçaria mbante tre të rejat në subjektin e saj në rrugën Kastriotët dhe shfrytëzonte për prostitucion me klient të ndryshëm të lokalit. Në pranga ka përfunduar dhe njëra prej vajzave 20 vjeç, ndërsa në gjendje të lirë po procedohen dy të tjera, një 19 vjeçare dhe një 34 vjeçare. Në cilësinë e provës materiale, u sekuestruan dy automjete, dy aparate celular dhe shumë aparash të dyshuara të përfituara nga kjo veprimtari kriminale. Në poesk të Pogradecit është hapur burgu i ri i grave. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja tha se struktura e re është ndërtuar si pas standarteve europiane, a i deklaroj se qeveria do të vijoj me reformimin penitenciar. Në këtë burg do të sistemohen vajzat dhe gratë në konflikt me ligjin. Në përurimin e institucionit e ekzekutimit të vendimeve penale në poesk të Pogradecit, Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja premtoi vijimin e reformave. I kam shtuar vetes një pyetje, cilat do të jenë objektivat e mia në këtë ministri në raport me sistemin e burgjeve. Dhe mi kishte ngarkuar detyrat me radhë, mbylljen e burgut Zaharis, ku trajtoheshin të paraburgosurit me masë mjekësore, më kishte vënë mbylljen e burgut Talidemit, ku ishin duke vuajtur dënimin gratë dhe vajzat në konflikt me ligjin penal, dhe burgun e hapur. Në përurimin e këtij institucioni të ekzekutimit të vendimeve penale, mes drejtorisë së burgjeve dhe ambasadës britanike, u nënshkrua dhe marrëveshja për përmirësimin e kushteve në burgun e Fushkrujës. Vjon prej dy ditësh zjarri në fushën e mbetjeve në Vlorë duke mbuluar me trym zonën. Zjarfiksit po punojnë me orë të tëra me mjetet të rënda dhe ato të ushtrisë. Kryetari i Bashkisë së Vlorës Ermal Dredha ka deklaruar se zjarri në fushën e mbetjeve është vënë nga dora e njerëzit. Kryebashkiaku thotë se situata me këtë zjarr në qytet do të marrë zgjidhje pasi bashkia do të marrë së shpejti nën administrim landfillin e Sherishtës. Ndjekim deklaratën e kryebashkiakut Ermal Dredha. Nuk mund ta themu nëse është zjarrvënie me qëllim apo jo, por patjetër që është dorë njeriu, sepse po flasim me ekspert këtu, nuk mundet kurse si të ndizet vet fusha e mbetjeve. Kemi pasur pak ditë më parë kanë qenë temperaturat edhe më të larta, kanë shkuar deri në 42 gradë, edhe patjetër që nuk e kemi pas problem. Sot dje pikërisht ka ndodhur, nuk mund ta them, por patjetër që është dorë njeriu dhe unë i kthej thirrje këtu edhe institucioneve ligjzbatuese, patjetër prokurorisë, policisë shtetit, marrin masat të na ndihmojnë me qëllim që të identifikojmë edhe autorin, sepse pa rëndësi ka është me qëllim apo jo, ne duhet të japim një shembull, të japim një shembull komunitetin, sepse në fund ditës e pson gjithë qyteti. Ne si bashki, që nga dita e parë faktin që unë kam marrë sekretar bashkie, sado që janë ca punë pa dukshme, por të pjesa procedurale ne jemi duke u marrë për ditë për të zgjidhur atë handicapin që ka ndodhur me landfillin që është ndërtuar në Sherisht. Ka pasur një handicap ligjor, kam thënë shpesh, po e përsëris prapë sot. Dhe lajmi i mirë është që para dy ditësh ka kaluar edhe në Këshillin e Ministrave, ka kaluar një vendim i cili na hap rrugë që shumë shpejt ti kaloj bashkisë për kompetencë menaxhimi asaj fushe edhe për të përfunduar ato punime në fakt që ishin të pambaruar më parë. Pra shpresojmë që për 2-3 javë tani u flas gjithmonë edhe me kohë sepse dua ta shikoj sa më shpejt vendoset në punë, por që të paktën na kapin dritë jeshile dhe jemi më optimistë se shumë shpejt do ta shikojmë Sherishtën që vendoset në funksion të qytetit dhe mos të derdhe më plera këtu. Momentin që ajo fush vendoset në funksion, sikur dhe qeliza e parë, ashtu si e kemi në projektin, fusha këtu do të filloj pastaj të bëhet të vendoset në jetë projekti që ka KFV-ja për ta kapsuluar gjithë zonën dhe për të shpëtuar njëre mirë, sepse realisht po përkthehet në gangren për gjithë komunitetin, për gjithë qytetin. Po ndiqni edicionin e mesditës. Bashkimi Evropian i ka akorduar qeverisë shqiptare 136 milion euro për ndërtimin e hekurullës Vor Hani Hotit. Marrëveshja me qeverinë shqiptare është firmosur këtë të premte. Ministri i Financave Ervin Mese tha se ky grant është më i lartë i akorduar nga Bashkimi Evropian për projekte investimi në Shqipëri. Hekurulla Vor Hani Hotit që do të lidhë Shqipërinë me rajonin dhe Europën do të ketë një gjatësi për 120 kilometrash, e përbërë nga 12 stacione dhe do të jetë plotësisht e elektrifikuar.
Qeveria shqiptare nënshkroi sot marrëveshjen me vlerë 136 milion euro për rehabilitimin e hekurudhës Dvor Hani Hotit. Granti më i madh i akorduar për një projekt investimi nga Bashkimi Evropian u firmos nga ministri i financave Ervin Mete, ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri Silvio Gonzato dhe shefja e Berzh në Shqipëri Ekaterina Solovova. Fondet e akorduara ofrohen përmes kornizës së investimeve të Ballkanit Perëndimor dhe përmbyllin financimin për këtë projekt të rëndësishëm për t'i hapur rrugë zbatimit të tij. Është granti më i madh i akorduar ndonjëherë nga Bashkimi Evropian për një projekt investimi në Shqipëri. Duke i shtuar dhe grantin për rinë kurudhore Durrës Rogozhin, shuma totale granteve të pritshme të akorduara nga institucionet e BE-s për investime në infrastrukturë për llogaritë të arrin në mbi 200 milion euro. Plani i ri i rritjes për vendet e Ballkanit Perëndimor, nga i cili Shqipëria pritet përfitoj mbi 900 milion euro në form grant ose kredit buta, do të krijojë edhe më tepër hapësirë financimi për mbështetjen e projekteve prioritare në vend. E plani të rritjes me BE-n, plani i cili shoqërohet edhe me një paketë ambicioze reformash, do t'i paraqitet së shpejti parlamentit dhe ne do të bëjmë gjitha përpjekjet që këtë angazhim të ri të përbashkët ta realizojmë me sukses. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri Gonzato dhe shefja e Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim Solovova theksuan rëndësinë e këtij projekti strategjik që mundson lidhjen e Shqipërisë me rjetet hekurudhore jo vetëm rajonale, por dhe me Bashkimin Evropian, duke shtuar se do të mbështesë zhvillimin ekonomik të vendit. Lidhja e njerëzve është në thelb të idesë europiane. Investimi më i madh i Bashkimit Evropian në Shqipëri deri më sot do të rilidhë shqiptarët brenda pjesës tjetër të rajonit dhe Evropës me tren. Linja e kurudhore e rinovuar do të nxisë udhëtimet brenda vendit, turizmin ndërkombëtar, si dhe do të mbështesë zhvillimin e përgjithshëm socioekonomik të Shqipërisë. Ajo do të reduktojë ndikimin mjedisor të transportit të mallrave dhe të pasagjerëve, fal elektrifikimit të linjës së re. Projekti mbështet tranzicionin e gjelbër të Shqipërisë duke bërë hekurudhën një mënyrë transporti më efikase dhe më miqësore ndaj klimës. Pasi të ketë përfunduar projekti Durrës Tiranë, do të na ndihmojë ne që të kemi edhe lidhjen Vor Hani Hotit, që do të na mundësojë udhëtimin më të shpejtë të qytetarëve. Do të ndryshojë jetën e qytetarëve dhe do të dekarbonizojë udhëtimet në këtë rrugë. Do të përmirësojë turizmin, një sektor i rëndësishëm ky. Ne po arrim në një pikë shumë të rëndësishme, një gur kilometrik duke nënshkruar marrëveshjen për financimin, më rëndësishme që kemi nënshkruar ndonjëherë. Hekurudha Vor Hani Hoti do të ketë një gjatësi prej 120 km e përbërë nga 12 stacione dhe do të jetë plotësisht e elektrifikuar. Projekti ka disa bashkëfinancues, 100 milion euro janë kredi nga Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim, 99 milion euro hua nga Banka Europiane Investimeve dhe pjesa tjetër grant i akorduar përmes kornizës së investimeve të Ballkanit Perëndimor. Dhe kështu përmbyllim edicionin e mesditës. Unë ju rikujtoj se mund të na gjeni në webfaqen tona bcnews.al, ju ftoj klikoni aty për këto informacione por edhe shumë të tjera nga vendi, rajoni dhe bota. Gjithashtu mund të na ndiqni dhe drejt për drejt në valët e radios 105 FM Radio ABC News. Ju falenderoj për vëmendjen. Bashmirëpafshim.